Uhul! Oh, zot, ma thej qanë ndjeni, si kaskaderi më bo. Liki, hej! Qfar tripi, rishke më ne? Oh, zot, ma thej! Rishke Kosovën, sa nice! Oh, zot, fri Kosova! Ta lojshke më bove pastërje. Vizit kam bo kitë bërlëk, kam bo njerëzit kam bo. Se shumë danger po doku shpinalit. Uhul! Qfar tripi, bona i stash! Oh! O, zëtë mëre, ishala ka reduktime se po më lepit zëtë në telat rrimës e po përgjit në si vojzime. A te që ka jam e se ti së po gje burë, ta gje në ona burën, ta kum qelë Facebooker, ta shtë ti bëjtë fotët mira, se kjo është originale dhe që fakë fotë i qëtë. Rëgote, kesh pak, kesh. Që shkë si qyqe, për ti për budalizmi, hi që sham i bigoje, rëkështë pak. Ose qëre, mere që të pilxan kështë për pikopë kështë. Hajde qashtu, e kuta qesën e foto në Facebook, e sheti deli në akshon 50 me shu kanë më të ofruhe. Qashtu, kesh, vichim, që pakëm përgjët takë, hape gujnë. Qashtu, që pa prapa vije, mirë. Kuku. Anife, që kem? O, kusha, që të dikush në qilë, pasha shpirtin e në rosë rusi. A, bejt! Bejt! A, bejt! Ma pejtë në anon rusi, qërë rusi? Oh my god! Oh, dhe më bëjra pasha familjen, oh zët! Brele! Ishala nuk bëjnë mina. Bro, pasha shkurit! Po të altin! Që qëtë mëre budal mëre? A dhe mëre ka qëtë bëdish ka liki? Oh, rash në qëri mide! Oh, pasha familjen! Oh my god! Oh, mam! Oh, zët! Sej! Oh, bish pa kasi jem! Sej! Please! Sej! Oh, ku posh pa mire, bish pa shpijeti me nuk! Oh, unë jem Liki dhe Prishtinës! Shta? Izvili, ja sam Liki Prishtina! Ne boj sa liraskum, hej! Please! Liki, ja për Prishtinës jem pilot! Ishe! A shqiptarin jem? Ishe! O, zhët, ka doni ishpa? Hai, hava jem! O, që po shpirë. A je u lekësit ja? U nëni? A je u lekësit ja? Jëmë lik i boj për Prishtinë. Lik i boj? Jëmë Kosovë Albana. Se orës du me kësujer grota? Jo, pa, oh my god, pa, oh ma po shëzotin. E orë grota? O, që, o, isma si që ke shumë dhejnë, që kjo. A je orë grota me kësujer, ha? O, që, isma si që... Që e orë? Që e orë? Shkëma thikën e madhe. Që e orë? Po ne kemi thikën e madhe. Kisha thikën e madhe. Moja ty të venin, a je bom shënet? Unë jam Liki. A je bom shënet? Po e kam kry. E ke kry, a? Po, kry kam bërë 6 vjetë. Që ke lyve? Unë jam Liki për Prishtinës. Unë jam pilot. Po? Edhe shpirt. Prej! Unë? Po rran. Pasha, oh my god, pasha shpirt e në notë që njëm pilot edhe fletëroj për klubin Prishtinë. A i një shqiptar? Po shqiptar. E ku jam se era, shumë ere fort, më pruni, më falin, sorry, aba... Besëm Oji, unë të të rruqë qëra gjithë e kodë, e huma drejtimin. Ndrenici e më tokën në gjokët. Ndrenici e ma? Ndrenici e. Oh my god! Hej, njeni, ku një me lojsh? A e poshë familë Ndrenici e më. Ndrenici e më. Shumë këm pasë qefe me vizitu Ndrenicën se ju për diçka për e kini edhe tokën e mirë edhe luftën e kini kry, ju, Ndrenica! Pasha familën. Kena luftu u fardë, ha? Ju e kini kry luftën. Na vero. Thanks god. Qëfar drenice u fjesë, këtu je mdo ka gjenë fa, shpeshe gjelëverimin a. Ku jam? Adin drenice, ka luftu drenice, a du ka gjenë isha ka bua? Ndash me di se adi qysh, mu habite dhe kodra dhe bare, po du ka gjeni ka luftu dhe ma shumë që drenice. Pa nërmet që ka luftu, kush ka luftu? Bili, du ka gjeni me mishri që asik as, du ka gjeni e ka spor luftën, ma shumë që kini luftu jo, se jo drenice, po u falë du habita aji. E lopi që ka bua? Sen s'ka bëjt lopi, më s'bukon një... Dhe ku je bre, lap mëre, lap përë mëre, ty bëjt gore me ty, pisike, sen s'ka bëjt lopi, ha? Seriozisht, pëtëm si nështë e mbo budalë për kërës, po lopi ka luftu ma shumë si drenica, edhe si dugazini, bili ka pas tenka armatim, e ka shpor luftën, edhe ma trima si lap jente dhe gullaki s'ka jente, ma shumë si drenica dhe si dugazini. I ka ojtë jeti lapre? Pi Prishtinës. Pa ti që Prishtinje, o, budalë, Prishtinje roves. 4 km më nejnë, Prishtinje ro më rekolli. Në Prishtinje ma? Në Prishtinje, fra. Që s'po kalëzë një madhe faka? Se e zhjith për thamë, s'po kalëzë një se më në më të menu që jem katon t'ikon? Ani me. A të Prishtinje si një? Pa të Prishtinje. A po ljodhë një? Jo, ti ja u ljodhë. Jo, a di qysh? You fucking crazy motherfucker, fuck you, ti, edhe ti. Utaq.
Ue, hajde me ullën të bota!